Me urën e re, Zall Bastari është më afër Tiranës, një distancë që shkurtohet në 15 minuta. Në përurimin e investimit për banorët, Kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se sot Zall Bastari është pjesë e hartës së zonave të urbanizuara. Sot e kanë heqë Zall Bastari nga harta, sepse ka ardhur asfalti deri në qendër, ka shkuar tani deri ke lagja fundore, do bëjmë edhe Vilzën me rrugën e re. Kështu që besoj që tani që kemi infrastrukturën dhe për 15 minuta nga Zall Bastari vjet në Tiranë dhe anasjelltas, ne na duhet që tani ta promovojmë zonën. Kryebashkiaku shpreh se po punohet me të njëjtin standard si në qendër, ashtu edhe në periferi, ndërkohë që ironizoi opozitën për të cilën tha se di goma në mes të qytetit. Se jenë blok, se jenë Zall Bastar, do punojmë me të njëjtin cilësi dhe do japim atë kontribut. Ku shikoj ata që djegin goma, që ka 8 muaj që spaguin ujin, që spaguin dritat, që spaguin taksat, dhe ku shikoj që familje modeste në Zall Bastar nuk mungojnë një ditë, aq sa është kontributi, aq sa është ajo taksa e vogël. Sepse kështu funksionon, se cili duhet kontriboj dhe pasaj me këtë kontribut, bashkia duhet i shpërndaj që të ketë mirëqenie kudo. Si pas Veliaj, transformimi infrastrukturor i Zall Bastarit do të sillë zhvillimin e zonës edhe në aspektin ekonomik.